Finlanda ka njoftuar se do të mbaj hapur vetëm një kalim kufitar me Rusin dhe do të mbyll gjithë të tjerët, pas rritjes së fluksit të emigrantëve për të cilin Helsinki fajson Moskën, se i dërgon qëllimisht në kufit e tij. Më herët qeveria finlandeze mbylli 4 pika kufitare në lindje të vendit, por ka bërë fare pak në kufizimin e mbërritjes së qindra emigrantëve. Kyytejä pohjoiseen rajasemille riittää. Autoritetet ruse nuk kanë ndërhyrë përkundrazi ka të dhëna se ato po ndihmojnë në hyrjen e emigrantëve në vendin ton, gjë që përbën ndërhyrjen në çështjet e brendshme të Finlandës dhe cënim të sigurisë kufitare të Bashkimit Evropian. Maahantulon välineellistäminen on yksi keino yrittää vaikuttaa Suomen ja Më herët, guvernatori i rajonit rus të Murmanskut publikoi një video që tregonte emigrant nga Afrika dhe lindja e mesme të mbledhur në kufirin finlandez. Që nga fillimi i muajit, mbi 600 persona pa dokumente të vlefshme mbërritën në kufirin finlandez përmes Rusis, me qëllim hyrje në Bashkimin Evropian. Helsinki zyrtar akuzon Moskën se po kthen në armë refugjatët, si akmarrje për aderimin e vendit në NATO, akuza këto që hidhen poshtë nga Kremlini.